Të nderuar kolegë, jemi në fund të sesionit dytë të kësaj legislature dhe është e rëndësishme të bëjmë një bilanc të punës sonë të përbashkët, natyrisht duke parë edhe nga perspektiva e zhvillimeve të pritshme dhe shumë të rëndësishme për Kuvendin e Shqipërisë dhe për Shqipërinë tonë. Dëshiroj të tregoj dhe të ndaj me ju se si kemi ushtruar së bashku përgjegjësitë kushtetuese të Kuvendit, si kemi kontribuar për ta bërë këtë institucion më modern dhe profesional për të përgjigjur sfidave të një vendi që po ecën drejt bashkimit evropian. Në këto dy sesione kemi punuar mbi 3 funksionet themelore të Kuvendit, të përcaktuara nga kushtetuta: funksioni legjislativ, funksioni mbikëqyrës dhe funksioni zgjedhës. Në këto 3 drejtime besoj se kemi bërë hapa të rëndësishëm përpara. Kuvendi ka qenë institucioni ku janë materializuar reformat më të rëndësishme të kësaj periudhe. Gjatë 2 sesioneve të para të legislaturës janë miratuar 131 ligje, afro 40 ligje më shumë se sa 2 sesionet e fundit të legislaturës kaluar. Kemi miratuar me konsensus ndryshimet në rregulloren e Kuvendit, duke modernizuar procedurat parlamentare dhe duke rikonfiguruar komisionet e përhershme të Kuvendit. Kemi ndërmarrë reforma të rëndësishme në kodin penal dhe kodin civil, kemi përmirësuar kuadrin ligjor për konfliktin e interesit, lobimin, komisionet hetimore, organet e drejtësisë, statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, pronësinë intelektuale, veprimtarinë financiare, mbrojtjen e mjedisit, bujqësinë dhe zhvillimin rural. Janë reforma që ndërtojnë institucionet e Shqipërisë së dekadës së ardhshme. Të nderuar kolegë, nëse do duhet ta përkufizonim këtë legislaturë me një fjali të vetme, unë do të thoja se kjo është legislatura e integrimit evropian. Asnjëherë më parë puna e Kuvendit nuk ka qenë kaq e lidhur me procesin e negociatave. Për të garantuar harmonizimin e plotë të tyre me standardet evropiane, janë miratuar 157 amendamente shtesë, kemi shqyrtuar dhe miratuar pozicionet negociuese të Shqipërisë, kemi monitoruar vazhdimisht ecurinë e procesit të negociatave, kemi zhvilluar 10 seanca dëgjimore me ministrat dhe ekipet negociatore, kemi miratuar me konsensus rezolutën për procesin e antarësimit të Republikës Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjatë kësaj periudhe Shqipëria ka vijuar hapjen e grup kapitujve negociues, ka hyrë në fazën përfundimtare të negociatave dhe ka shënuar mbylljen e kapitujve të parë të negocimit. Ky është një sukses kombëtar, është një sukses i qeverisë shqiptare, i Kuvendit dhe i gjithë shoqërisë shqiptare. Të nderuar kolegë, funksioni mbikëqyrës është një nga funksionet më të rëndësishme të Kuvendit dhe njëkohësisht fusha ku besoj se kemi realizuar transformimin më të madh gjatë kësaj legjislature. Për shumë vite monitorimi parlamentar ishte përqendruar kryesisht në shqyrtimin formal të raporteve të institucioneve. Institucionet raportonin, komisionet diskutonin dhe Kuvendi miratonte rezolutat. Ne vendosëm ta ndryshojmë të qasje. Për herë të parë zbatuam kuadrin e ri procedurial të rregullores së Kuvendit, duke orientuar procesin e monitorimit drejt vlerësimit të performancës së institucioneve, rezultateve konkrete, ndikimit të politikave publike dhe nivelit të zbatimit të rekomandimeve të Kuvendit. Pas ndryshimeve të miratuara me konsensus në rregulloren e Kuvendit, është parashikuar mënyra e raportimit të institucioneve të pavarura shikuar kjo procedurë me synim rritjen e cilësisë së mbikëqyrjes parlamentare, duke vendosur fokus te raportimi i vitit aktual, ashtu dhe te zbatimi i rekomandimeve të vitit paraardhës. Një tjetër zhvillim me rëndësi ishte edhe hartimi dhe fillimi i zbatimit të kalendarit vjetor të mbikëqyrjes parlamentare. Për herë të parë kontrolli parlamentar nuk zhvillohet vetëm si reagim ndaj ngjarjeve, por mbi bazën e një planifikimi të mirëfillë strategjik që merr në konsiderat prioritetet kombëtare, rekomandimet e Bashkimit Evropian, dokumenta strategjike dhe nevojën për një mbikëqyrje më efektive. Ky është një ndryshim në kulturën e funksionimit të Kuvendit. Funksioni për cilin flitet më pak në opinionin publik, por që është vendimtar për cilësinë e institucioneve tona, është funksioni zgjedhës. Gjatë kësaj periudhe, Kuvendi ka administruar me profesionalizëm procedurat për plotësimin e vakancave në institucionet kushtetuese dhe ato të krijuara me ligj. Janë vlerësuar 119 kandidatura, janë mbështetur procedurat për plotësimin e 20 vakancave. Në të gjitha këto procese kemi ndjekur një parim të qartë, meritën, transparencën, respektimin rigoros të kushtetutës dhe ligjit. Gjatë kësaj periudhe kemi zhvilluar një aktivitet intensiv me Parlamentin Evropian dhe parlamentet e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në kuadrin e diplomacisë parlamentare.
Vizitat zyrtare, konferencat ndërparlamentare dhe kontaktet me kryetarët e parlamenteve kanë pasur një objektiv të vetëm, sigurimin e mbështetjes politike për procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Delegacionet përbëra nga gjithë spektri politik shqiptar kanë vizituar më shumë se gjysmën e parlamenteve të Bashkimit Evropian. Në një kohë kur në disa vende europiane është rritur skepticizmi ndaj zgjerimit, ishte detyra jonë të shpjegonim dhe vazhdon të mbetet detyrë, të shpjegonim reformat që po ndërmerr Shqipëria dhe të fitojmë besimin e partnerëve tanë. Në të gjitha forumet ndërkombëtare, në kontaktet me Kongresin Amerikan, me parlamentet e vendeve anëtare dhe në Asamblenë Parlamentare të NATO-s, Parlamenti ka marrë pjesë në 86 forume dhe takime, duke dëshmuar dhe konfirmuar se Shqipëria mbetet një aleate e besueshme e angazhuar për të përmbushur detyrimet e saj në NATO dhe për të kontribuar në sigurinë, paqen dhe stabilitetin rajonal dhe ndërkombëtar. Ndërsa në javët e para sesionit të ri parlamentar, Kuvendi do të organizojë konferencën ndërparlamentare, agenda strategjike e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe antarësimi i Shqipërisë, e cila do të mbledh në Tiranë përfaqësues të parlamenteve të 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të vendeve kandidate, të Parlamentit Evropian dhe Komisionit Evropian. Ky do të jetë një nga forumet më të rëndësishme parlamentare ndërkombëtare të organizuara në Shqipëri dhe një mundësi tjetër për të forcuar mbështetjen politike ndaj objektivit tonë strategjik, antarësimit të plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sot mund të themi me bindje se Kuvendi ka qenë një ambasador i rëndësishëm i Shqipërisë në procesin e integrimit evropian, krahas punës natyrisht të madhe të diplomacisë, institucioneve të qeverisë, Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe gjithë aktorëve të tjerë të zhvillimit. Kjo e bën edhe më të rëndësishëm rolin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, si forca që ka mbajtur peshën kryesore të reformave dhe të procesit të integrimit. Dhe këtu pa u zgjatur, sepse kryetari i grupit do të ndalet më konkretisht, besoj, gjej rastin të falenderoj kontributin e çdo deputeti të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për punën e palodhur në komisione, seanca plenare, aktivitete ndërkombëtare dhe në zonat përkatëse elektorale. Puna në komunitet bëhet veçanërisht e rëndësishme në këtë fazë të procesit të integrimit, një proces që nuk mund të përmbyllet me sukses pa arritur ndërgjegjësimin e gjithë shoqërisë, grupeve të interesit, sipërmarrjes dhe rinisë shqiptare në veçanti. Gjatë periudhës shtator 2025, korrik 2026, Kuvendi është përfshirë në një proces të modernizimit institucional dhe transformimit digital. Një nga arritjet më të rëndësishme të vitit 2026 ka qenë implementimi i sistemit të transkriptimit automatik në kohë reale të veprimtarisë parlamentare nëpërmjet inteligjencës artificiale. Sistemi ka hyrë prej disa muajsh në funksion, duke vazhduar edhe trajnimin dhe vetëpërmirësimin që nga mbledhja e parë e transkriptuar, ajo e Komisionit të Ligjeve në 4 shkurt 2026, janë transkriptuar me sukses 287 mbledhje të komisioneve parlamentare me rreth 486 orë material të përpunuar. Aktualisht të gjitha seancat plenare transkriptohen dhe transmetohen drejt për drejt me titra në kanalin e Kuvendit në YouTube. Një drejtim i ri me rëndësi strategjike është integrimi i inteligjencës artificiale në mbështetje të veprimtarisë parlamentare, duke shfrytzuar burimet e arkivës, si dhe punimet aktuale të seancave plenare dhe të komisioneve parlamentare. Në këtë kuadër është konceptuar iniciativa Media Hub AI. Nëpërmjet inteligjencës artificiale, platforma do të mundësoj kërkimin dhe analizimin e përmbajtjes bazuar në kontekstin e diskutimeve parlamentare, duke vendosur standarde të reja transparence dhe qasje në informacion. Sistemi do të zhvillohet nga Agjencia Shtetërore Albanian Digital Solution dhe synohet të jetë funksional gjatë sesionit të ardhshëm parlamentar. E gjithë inteligjenca e sistemit do të jetë e përdorshme nëpërmjet komunikimeve automatike API edhe me sisteme të tjera që mund të ngrihen mbi këtë bazë nga grupet parlamentare apo palë të tjera të interesuara, dhe këtu po risjell në vëmendjen tuaj se grupi ynë parlamentar, kryetari i partisë gjithashtu e ka shprehur vullnetin dhe ambicien ton për të qenë avangard, dhe ky grup do të jetë natyrisht i pari që do të shfrytëzojë këtë potencial dhe këtë mundësi që ofron infrastruktura e inteligjencës artificiale tashmë instaluar në Kuvendin e Shqipërisë. Gjatë kësaj periudhe janë ndërmarrë hapa konkret në bashkëpunim me autoritetin kombëtar për sigurinë kibernetike dhe për të kaluar nga një mbrojtje kibernetike
reaktive e mbështetur të raportimi i incidentit pasi ka ndodhur, të monitorimi aktiv dhe i vazhdueshëm nga AKSK në cilësinë e cirtit kombëtar. Pas sulmit kibernetik të 10 marsit të këtij viti, kemi lidhur marrëveshje me AKSK për zgjerimin e monitorimit deri në nivelet fundore endpoint. Në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar, National Democratic Institute, Westminster Foundation for Democracy dhe prezencën OSBE-s janë ndërmarrë disa nisma strategjike në mbështetje të modernizimit mëtejshëm të institucionit, ndër të cilat sistemi i RMS, modernizimi i bibliotekës parlamentare dhe sistemi i ri i legis. Të nderuar kolegë, gjatë 2 sesioneve të para të kësaj legislature, Kuvendi ka vijuar të investojë në edukimin parlamentar, duke zhvilluar 243 aktivitete edukative me pjesëmarrjen e mbi 9.000 qytetarëve. Përmes programeve Punishtja e Demokracisë, Këndvështrimi im, Kuvend On, vizitave studimore dhe tureve parlamentare, mijëra nxënës, studentë dhe qytetarë janë njohur me procesin legjislativ, rolin e deputetit dhe funksionimin e institucioneve demokratike. Së shpejti do të bëhet dhe inaugurimi i qendrës së vizitorëve të Kuvendit, një hapësirë moderne dhe interaktive që në bashkëpunim me Parlamentin Evropian do të ofrojë përvoja inovative të edukimit qytetar dhe simulimit të procesit legjislativ evropian me ndihmën e inteligjencës artificiale. Në aspektin administrativ, dëshiroj t'ju informoj se Byroja e Kuvendit miratoi këtij jave dhe strukturën e re organizative të administratës Kuvendit. Një reformë që synon modernizimin e institucionit dhe forcimin e kapaciteteve të tij. Nuk është një strukturë që synon zgjerimin e administratës, por riorganizimin dhe specializimin e saj në përputhje me sfidat e reja të procesit ligjbërës, integrimit evropian dhe transformimit digjital. Jam i bindur se efektet e saj do të reflektohen në një shërbim më cilësor, më efikas dhe më të orientuar drejt rezultateve. Dhe e fundit, sa i përket ambicjes sonë për një godinë të re të Parlamentit Shqiptar, të Kuvendit të Shqipërisë, kemi ndërtuar bashkëpunimin me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit Territorit dhe Korporatën Shqiptare të Investimeve. Kemi nxjerrë termat e referencës dhe kemi punuar mbi to duke shfrytzuar edhe bazën e të dhënave të referencës nga disa konkurse arkitekturore të së kaluarës, të cilat natyrisht kanë nevojë për një dorë tjetër, për një rifreskim, sidomos në aspektin e teknologjive të reja që në atë kohë nuk kanë qenë prezente dhe sot janë një fuqi e re dhe sipas planifikimit ton dhe kalendarizimit apo ekonomisë së kohës, besoj që në fund shtatori, fillim tetori, ne do të jemi gati për të shpallur një konkurs ndërkombëtar për një godinë të re të Parlamentit Shqiptar. Shumë faleminderit, suksese dhe punë të mbarë. Faleminderit gjithëve.